Bo mu si e menshme ti. Mu koni i mire ishe që kështë bo mush. Êshtë aja që shumë herë të bu... A, po ne për binçat e tjerë tu, ne për binçat, a, po ne qa jena ne tu, që na ofendove ti shpar. Keni, është ajo që t'ka vu shpeshe bukën për para. Po, edhe ne jena ato që i kena vu njën i tjetrit bukën, tu që na steti për binça. Ashtu pa. Po, pra, po, falemin derit, lot, shumë falemin derit, shumë falemin derit. Mu në shkutuj më jam 55 vjeqe nona ju, se një non nuk i thot fmive për bindesh. Nuk i thot i non fmive për bindesh, si që du bot i kshu, ashtu. Bravo, keni, bravo. Epitetash. Bravo, keni, bravo. E pra, epitetash. Shembulje. Kaq. Shembulje. Po shembull, mora shembullin e ton në zonjën pra, shtëpisë që na ofendon pra, për bindesh, unë i thash mushk. Unë nuk jam i zoti shtëpisë. Je, yeah, ashtu pa jam 55 vjeç që nona ju im the. A pra tash nona na thot për bindesh, ne vëllezërit e motrave do thena mushk njëri i tjetrit. S'ka ndaj gjë. Të pëlqen dhe viktimizmi. Hajde lale, hajde tash viktimizimi, kot tash terma, mos përdor terma që s'di ti shpjegosh. Jo po, bregu, ku kam bëga bim, kam thot kam bëga bim. Kam morë ndëshkimin, lafet që kam meritu, i kam pranu. Për bindesh ta kam thot dhe ta them akoma. Falimin derit ma thuj sa të duash, nuk e kam problem. Nuk e kam problem. Që ja shtrëm bukën. Po, la. Ta ka shtrëm bukën dhe me dorë zemër. I thua dhe mur. S'kam komente. Po, pa, po marim shëmbullin tak, pa qatë bëjmë të shi. Po marim shëmbullin tak. Je shumë bravo ti e finalistja, këtu të marim shëmbullin tak, se mos përshkëm dhe në finale. Je shumë bravo ti përdorë është një. Bravo ti. Bravo, unë nuk përdorë asnjë. Ajo, ne na e falë mosha, nëse na thej qëpar jeni nga 20 vjeç. Jeni nga 20 vjeç, ju falet. Për të bërë viktimizmin je shumë i zoti, bravo. Si keni dhe mira, e? Ajo, harrova, që ka posta. Mira, veç mira. O, po që kemi. Hajde një të thena, hajde anë që këthena shpet, parëtu. Një sekund, thena shpet, më së rrima tjetë. E kena për të fjesur. Po se mi një taksi për të pirë të amjur, e? Mere me lanë se mi shi u maru. Mere me lanë se mi shi u maru. Mere me lanë se mi shi u maru. Vesh me taksi kena muan në për Slovanë. Jo më vdash të asit, që jam unë më plakë? Që jam unë më plakë? Që shkjo folë qëtë, së fel zdo qëtë më plakë? Ne e mi shakë, që jam unë më nona? Që shkjo mua vetë, që ndryshoj unë karakterin tim se do tjetë? Po higo vla, shqip të rezin të atë. Në trego kjo mushk, ka shtua, jo, e po nga shan nga rop, e s'po i thot gjok jo, trego kjo mushk, se i thashon mushk. Nga ka shajt tjeta nga rop të nga motra, po nga trego ka Lola mushkën. Po i gare, se a tregon s'u da shi kujtova, trego mu Lola mushkën. Edhe helmi në shkona ne, zonja shpis, nga shane për binqa. Kjo po nga shan nga motra nga rop, me zi për majmë vetër. Po i tolerojmë se thena femna, s'po dumë. Ta hajt më në meshku t'i kena lëshu, fjallorin e kena bëjë pas. Ta një tutje do shikoj teatru. Ti? Teatri sa ka fillumi, po unë halin t'atë kom. Se kem shtetë dikën loje, po më duke se po t'a futët e ty, se mi e kësa që... Dëgjo mua, më s'kam dëgjo mua. Po kjo, mos e nga të rrë respektin me mështetin në loj. Kjo klabet e pejës. Unë nuk jam mështetur të asni për loj. Keni mu, keni mu tjetë lojë. A edhe ke për ta vujt vetë në fundë. Kam zimuar, po le ta vuaj. A, ashtu dhe. Po që, kam për të ta. Gare, o me taksi. Ma besto. Jeste vidja saj, dolles. Tu në dhe me bërë. Ku, ku shkë në shkë më qëtë jashtë? Po, po, hez drejtë. Pipi. Në kjo për jashtë. Në, kënë, pipi. A na bënë e kohë. Të lili, moj, të lili. O, fatë mirë, atë të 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 të? Tjetë, kështë tyri, fyri, për përshqim, përse për qa do zhjesh për përshqim? Po mirë pra për pak në përshqim do të mbyllim këtë debat, jo me në smalu. Kështë? Në në pra nga e bëri të gjithë, që do besh për pranë, që do besh për luft. Protagonista. Edhe e bëri, Allah, po jo me bukën, e kupto. Qa bëri ajo më të mund? Po vetës vetë me prishpun më prago, se s'fiton njëri pikë u bukën plena e më të rezitjo. Ja përmbledhur gjitha më pranë. O Lola, po ku na ka shajt nga ropta jo nga mrapa tepë, se s'ke reaguti zonja shpis, e nga motra ajo që na done. Lola! Se po më themu për fjallën mush këti. A në të më shajtë mu nuk reagoj. Keni, ti ke të gjithë të drejtat e kësaj bote. Por, më letë pëmë vetëm kaq. Mira është një femër që ty t'ka nejt me dorë në zema. Po pa dhe m'ka shën nga rap. Ka arë në grevat, sa e ke kërku kafe t'a ka bo, ke kërku buk t'a ka bo. Êshtë apo së është e vërtet? I thash mushk, e ka asova me një kafsh. Atere, një femër ma t'budolli... Po, edhe kjo m'tha kalli. Keni më, një sekund, maroj, ma t'budolli likun të, një femër t'a futë dhe shpull.
ti si do t'i përgjigjesh me të njëjtën model? Jo. E pra po kaq. Kjo ka shajt nga rrok, unë i kam thon faleminderit. Mos e zgjasim më tepër. Ka shajt nga motra, i kam thon faleminderit. A këtë kombo? Ti ishe mashkull dhe ke pa veti si do reagosha. Femër, më ka shajt nga rrok, i kam thon faleminderit. Për sa i përket donorëve të tjerë nuk po flas. Po për sa i përket keni mira? Po pra. Kanë ndëjt me dorën.